Vuani nga diabeti, ja frutat që duhet të konsumoni. Ka spekulime sipas të cilave diabetikët nuk mund të hanë fruta për shkak të përmbajtjes së lartë të sheqerit. Këto spekulime nuk janë të vërteta nëse ato nuk ofrojnë sheqerin që shkakton probleme. Frutat mund të ofrojnë vlera të shëndetshme jo vetëm për diabetikët, ato janë shumë të pasura me vitamina minerale. Siç e thamë edhe më lart, frutat përmbajnë fibër. Fibra pengon rritjen e niveleve të sheqerit. Prandaj, për më tepër, frutat janë burimi shkëlqyer i vitaminave dhe mineraleve, të cilat duhet t'i keni pjesë në dietën tuaj. Fruti me nivele të ulta glicemie është molla, dardha, boronica, lule shtrydhet, kivi, citro, nektarin dhe portokall. Fruta me nivele mesatare glicemie janë qershit, mango dhe rrushi. Fruta me nivele glicemie janë shalcini dhe ananasi. Prandaj, kombinimi i dietës suaj me frutat e duhura mund të luajë një rol shumë të mirë edhe në mbajtjen nën kontroll të problemit tuaj. Vetëm duhet t'i konsumoni me sasi dhe të mos e tepëroni.